Do të bëjmë një rrugëtim të largët, po them të largët sepse atje kanë udhëtuar dy miqtë tonë, dy figura të njohura e një çift shumë i lezetshëm, të cilët prej ditës së parë, apo në fakt prej fillimit të nisjes për rrugën e tyre në Afrikë, kanë ndo eksperienca shumë të lezetshme dhe shumë bukra në rrjetin social Facebook. Për ata meqt, po për ata të tjere të cilet nuk i përcjellin në Facebook, kemi dashur që përmes një kafe prej shtëpisë dhe kësaj lidhje tonën, të kuptojmë më tepër se si Arianit Kuci dhe Merita po e kalojnë në Afrikë. Përshëndetje Arianit. Përshëndetje Blerona. Po e shoh që është koha e mirë atje momentalisht? Momentalisht është koha e mirë, edhe pse tu konsiderohet që është pak para dimrit, por këto gjithmonë koha mirë. Unë ju thash shikuesve që keni ndo me miqtë juaj në Facebook prej momentit nisjes, disa prej momenteve e deri tani më, po besoj edhe të eksperiencave tjera, keni vallëzu, keni ndo kujtime edhe vizitat shumë ta që keni bo. Si po shkon deri tani qëndrimi në Afrikë edhe e kujt ishte ideja që të udhtonit për atje? Ideja ishte e mirë. Qëndrimi po shkon shumë mirë, pra kontinenti i Afrikës është një vend fascinus, pra është i bekuar prej Zotit, sidomos kjo pjesa poshtë, ka Tanzania, ka shumë të rreshura, pra ka ujë, është oqeani indian, që është një oqean shumë i qetë, ka natyrë të mirë, edhe një rezervat afër Arushës, një qytet, i ka me një vend 3 milion kafshë të egra, pra vend me natyrë fantastike, ku flora e fauna është jashtëzakonisht mirë e zhvilluar. Edhe që kam ka fascinu mu këtu, Afrikanët, si do të pjesa Tanzani, Keni, ishin shumë kujdesshëm ndaj kafshëve të egra, pra unë jam dashamiri i kafshëve, edhe këta shumë i rujnë, edhe pse vetë nuk i kam kujdesur shumë mirë, kujdesen shumë mirë për kafshët. Pra është fascinante, unë e kom tentu vazhdimisht me shku me kontaktu me njerës normal, qëtu me njerës lokal, këtu në Tanzani nuk janë të pasur, por janë shumë të gëzdushëm, ata jetojnë jetën gjdo ditë, nuk me dojnë për të nesër, me në këshytin gjdo ditë më knaqë dhe janë të knaqën me vetë vetën. Sot e kom bisedu me Meritën, me gjithë varfrinë që e kanë, asë një banor të Zanzibarit nuk e kam dëgju që tëtë kisha dalë prej Zanzibarit me shku me jetu në Gjermania, në Amerika, po në Kanadë, më brëmë, me 2-3 që jemi takuj, i pyta nëse kishe pas mundësia, kishe shku në Gjermani jokur, na jemi këtu mirë, na pëlqen jeta këtu, edhe pse për kriteret tona pak ishin ma dembela se na, po Zanzibari është ishu, në ishu janë edhe njerës pak ma nga dalëshëm. Nuk ishin shumë punëtor edhe ashtu që ne paramendojmë edhe jetën edhe punën, po të knaqën dherin maksimum, nuk kishte depresion të fare. Duke është ju jetën në maksimum, duke është ju ishullin në cilin jetojnë... Edhe duke mos lakmuar asë gjë. Edhe më ka bo për shtypje në një prej shkrimeve që ti kam përcjell me vëmendje të gjitha dhe i kam ledzu, më the që edhe përmendje dhe tash, pa marë parasysh varfris në të cilin ata gjinden, e kishe potencu një fakt që kishe lonë edhe një qënd me gjërat shmueshme dhe nuk kishte mungu asë gjë për orë të tëra. Jasë zakonisht popullin dërshëm. Do të thotë, unë e kom shku në zhytje, kom lënë qante në nanje, me të hola, me pasaporta, asë kush nuk e ka prekë. Nuk ka kriminalitet, nuk ka vjedhje. Aty këtu mundet me pas në një që kërkon në dhonë kështu në një bakshish, por nuk janë, nuk insistojnë, nuk janë të mërzitëshëm, nuk janë agresiv fare, pra një vend jasë zakonisht i qetë, edhe mbi gjitha mund ka fascinu me kujdesin që kam ndaj kafshëve të tjera. Dhe sa dit jam bërë tashmë prej qëndrimit tuaj atje dhe keni në plan dhe një aventur tjetër për gjatë këti udhëtimi? Edhe 3 dit jemi në Afrikë, pra 7-8 dit është komplet udhëtimi jonë. Qka po më fascinon është jeta e fisit Masai, shumë kom su për ta, pra dje kom shku me Meritën, kem dalin me Anije, po nuk kom dash me shku me ato anije turistike, po e shqirt një dhe në Facebook, nuk kom dash me anije turistike, po kom shku me populat lokale, edhe shumë i kompytu në prej natyrës dhe jam që përës shumë se nuk ki mundësi tjetër me mësu nëse s'pyt. E më kanë tregu fisi Masai si dhe jeton mes Tanzanis edhe Kenis, jetojnë me kafsh dhe konsiderojnë si njerës
që janë më të fortit në botë, nga aspekti i fuqisë fizike, janë dopë, janë gjatë, jetojnë mes kafshëve të egra, i ruajnë shumë kafshë të egra, dhe ushqen vetëm me bylmet, me tomile dhe me barishte që i kanë për rreth, edhe janë zakonisht të mençur, por e kanë jetën në atë formë dhe nuk dojnë me ndryshu. Edhe shumë detaje kom mësu me ta, ishte interesant kur shumë në një, të kjo pjesë e Zanzimarit, jo në shumisa muslimanëve ishte në kulturën e tymve, mi pas më shumë se një grua. Por, kur dalin në qytet, nuk dalin me gra, dalin vetëm mashkujt. E në një kur shkum me meritën, a ishte ma e bukra, si ishte vetë ma femër. Edhe vetë që në të ikim dëbarë. Po të tipi e jemë zakonisht mira, nuk i kom vizitu këto vendet ekskluzive, kom tentu mi vizitu sa ma shumë vendet ku jetë njës normal, vendet ku jetë në vafrit, edhe jo më shështu edhe me peshkatar, kom njëftu ndryshëm, kom njëftu edhe një person një cidhe e ka emni në barak, e qka për jo mërmene si e ka në ofën, Obama, katër gaj, kështë jemë zakonisht njeri but, njeri mirë, njeri selëshëm. Pra, më ka befasu që asë një Afrikan nuk e ka iden medal për shtetin dhe. Gjithë jënë të naqën me jetën këto, edhe që jënë vashën. Merita, po më mërmendja që është duke kalu edhe duke shiju, po aqë sa ti që në treguve dhe rritash, edhe pse nuk e kemi këtu në këtë linë, po në përshëndet shumë dhe uroj që të kaloni sa më mirë, faleminderit të që ndot... Faleminderit edhe Merita për përshëndet të uve. Faleminderit që në ndohet këto momente edhe po të them Hakuna Matata. Jumbo, Hakuna Matata. Po të përshëndes edhe unë. Fjallin që ma shumë t'je përdorin është Hakuna Matata Jumbo që si tungë të na edhe poli poli. Nga dalë, nga dalë. Oke, unë po të them Hakuna Matata Jumbo. Poli poli. Faleminderit Arjanit shumë. Gjdo të mirë.